E për të komentuar deklaratat e Ramës në Asamble Kombëtare të Partisë Socialiste, me mua në studio për një bisedë është Neritan Samini, drejtori informacioni në Euronews Albania. Neritan, mirë se erdhe. Mirëdita. Kritika të forta, presion ndaj SPAK, në fakt nuk është hera e parë, pak kohë më parë edhe në Kongresin e Partisë Socialiste, sërish kryeministri Edi Rama ishte drejtuar SPAK për hetim ndaj Sali Berishës, është hetuar, është pallur non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe tashmë i takon drejtësisë shqiptare që të bëjë punën e saj. Por këtë herë, jo vetëm Sali Berishën, por edhe presidentin e vendit Ilir Meta. Përse i tregon dhëmbët Edi Rama SPAK? Çfarë frikson kryeministrin Edi Rama që të jetë kaq i ashpër me këtë strukturë? Mendoj që sulmi i sotëm i zotit Rama ndaj SPAK-ut ose kritikat apo kërcënimet, pasi janë më shumë se kritika, kanë qenë me një ton të ashpër, më shumë se sa kanë të bëjnë me atë që ai thot, kanë të bëjnë me atë që ai nuk thot. Mendoj që është një sumë i llogaritur për të mbrojtur dikë që SPAK është duke hetuar dhe dikë që duhet të jetë një person i rëndësishëm pranë zotit Rama. I qeverisë? I pushtetit të zotit Rama, po. Domethënë zoti Rama po bën presion që SPAK të lëshojë dikë të madh që është pranë zotit Rama. Kjo është e padiskutueshme. Është një presion për të mbrojtur dikë dhe nuk është një presion për drejtësi, nuk është një presion për të thënë SPAK-ut heto të keqen, heto korrupsionin, po është indirekt një sulm që i bëhet, kërcënim që i bëhet që pse nuk heton këtë dhe atë, por po heton dikë tjetër që ai nuk po e thot. Edhe përdorimi i zotit Vërani sot është bërë i panevojshëm, jashtë konteksti, një çështje që është nën çështje, zotit Vërani është nën çështje fare, nuk ka asnjë rëndësie, çështja e tij është më ndërlikuar politikisht se sa ka të bëjë me drejtësinë, është sjell qëllimisht dhe jo edhe në mënyrë të llogaritur. Dhe është sjell pikërisht për këtë lloj gjëje, që të bëjë një presion që SPAK-u të mos merret me dikë që është duke u marrë. Se kush është ky person apo disa persona që SPAK-u duket se po i afrohet drejt ose bërjes akuzave publike ose drejt arrestimit ose diçka tjetër, ne nuk e dimë, mund të marrim me mend që SPAK-u herët avon, po më shumë herët se sa von, duhet të përfundojë hetimet mbi incineratorët, ku të gjithë ka një perceptim të gjerë në opinionin publik që ata që janë brenda janë vetëm më të parëndësishmit, sepse aty ka persona të tjerë, është folur që disa ministra duhet të hetohen, është folur për kryetaren e Bashkisë Tirana si duhet të hetohen në hetimin e senatorëve që tihet një hetim i ndershëm dhe i vërtet, mund të jetë këtu diçka që luan. Kemi median italiane e cila ka raportuar që një ministër shqiptar, që nuk është Tahiri, ka dalë në përgjime si një garant i aktiviteteve kriminale në Itali, që ne nuk e dim kush është, dhe në qoftë se është e vërtet, jam i bindur që SPAK-u është informuar për këtë dosje dhe për personin, ndoshta mund të jetë kjo gjë që bën zotin Rama, ndërkohë që ka të disa hetime të tjera lidhe me koncesionet, kur përfshihen disa ministra që mund të jenë. Por unë jam i bindur personalisht që ajo që po bën zotin Rama është, po i bën presion SPAK-u të mos hetoj dikë, ose të lëshoj dikë që SPAK-u është duke menduar për ta hetuar, ose për ta akuzuar zyrtarisht. Vërani ishte ndoshta për të dalë në shtek tek Ilir Meta, pasi ka kërkuar nisën hetimeve dhe për presidentin Ilir Meta. Ndoshta për t'i bërë, le të themi, për të frenuar një opozitë të fortë nesër Sali Berisha Ilir Meta? Po nuk besoj se ka të bëjë me këtë gjë, nuk besoj se kjo ka të bëjë me politikën, nuk besoj se zoti Rama sot që ne flasim është i tërmbur politikisht se çfarë do bëj zoti Rama në opozitë, opozita është shumë e dobët. Nuk besoj se zoti Rama ka probleme politikisht me opozitën. Jam i bindur që zoti Rama ka frikë nga imazhi i korrupsionit, i problemeve, ka frikë se mos qeveria e tij përfshihet në skandale të cilat hetohen. Duhet të kuptojm një gjë. Ne kemi SPAK-un që është duke vepruar, por është nën presion. Është nën presion nga opinioni publik shqiptar, është në presion dhe nga komuniteti ndërkombëtar i cili ka investuar dhe ka qenë garant që SPAK-u dhe drejtësia do bën drejtësi. Dhe qëllimi kryesor i drejtësisë është të nxjerrin para drejtësisë politikanët. Dhe në radhë të parë politikanët janë në pushtet. Që do të thotë, vetë SPAK-u do të provojë që është i paanshëm, vetë SPAK-u do të provojë që është serioz, vetë SPAK-u po përpiqet ta krijojë këtë lloj ideje. Sot për çfarë sulmohet SPAK-u? Që i vetmi person i dënuar nga drejtësia e reformuar shqiptare, pra nga SPAK-u që ka çuar në gjykat, është ish kryetari i Bashkisë Lushnjës, një bashki dytësore, madje edhe për një vepër penale e cila nuk thot asgjë, shpërdorim detyre, pra nuk është as korrupsion. Ne kemi bërë sondazhet në barometër, në Euronews, sondazhet tregojnë qartë që ka disa çështje të cilat do jenë prova drejtësisë, siç është çështja e incineratorëve, ndërkohë që zhgënjimi i opinionit publik shqiptar me reformën e drejtësisë dhe me smakun veçanti është në rritje. Kemi të huajt, të cilët kanë investuar, të cilët bëhen presion dhe jam i bindur që SPAK-u mundet të jetë duke menduar që ka ardhur momenti që vërtet duhet të hetoj njerëz të fuqishëm, vërtet fuqishëm. Dhe unë i lidh këto dy gjëra, nevojën që SPAK-u ka për të hetuar njerëz të rëndësishëm,
nevojnë që SPAK-u ka që çështën e senatorëve ta çojë përtej asaj ku e ka çuar deri më sot dhe sulmin zotit Rama për të hedhur hipotezën. Unë e kam personalisht e kam intuit dhe bindje që SPAK-u është duke përgatitur që një tjetër peshk të madh ta shoqëruetur ta çojë para drejtësisë dhe zoti Rama po mundohet i bëj presion SPAK-ut që të mos e hedhë këtë hap. Gjitha gjërat që kanë bërë me zotin Berisha, gjitha gjërat me zotin Meta janë vetëm shpërqendrim. Një gjë për zotin Berisha, unë e kam thënë më parë. Zoti Berisha ka hyrë nga pushteti në vitin 2013. Sipas ligjeve shqiptare ai mund të hetohet për çështjet korrupsioni dhe shpërdorim detyrës vetëm për vitin 2013, pasi ka një parashkrim në kodin e procedurës penale shqiptare, që krimet të këtij lloji, që janë krimet vogla, nuk hetohen nëse ka kaluar 10 vjet nga momenti kur pretendohet se krimi ka ndodhur. Pra praktikisht edhe për një vit, e gjithë qeverisja e zotit Berisha nga viti 2005 deri vitin 2013 do jetë përtej të drejtës së drejtësisë për ta hetuar kur bëhet fjalë për korrupsion dhe shpërdorim detyre, pasi krimet të tjera mund të hetohen gjatë gjithë kohës. E para, e dyta është që akuzat që thot zoti Rama në lidhje me non grata nuk janë akuza penale. Procesi non grata është proces politik, është proces i cili nuk ka të bëjë me, nuk është proces drejtësie dhe i gjithë ky pretendim i zotit Rama që thotë tani do veprojë drejtësia shqiptare, është një abuzim ose është një kapërcim logjik pasi nuk është se ky proces i non gratas ka nxjerrë në duke prova publike, të cilat mund të kenë dispozicion drejtësia shqiptare dhe mbi këtë duhet veprohet dhe SPAK-u nuk po vepron. Pra është abuzim edhe lojë me imazhin publik dhe me opinionin publik, por që është krejtësisht kundër të vërtetës. Proceset non grata nuk çojnë në procese penale, pasi nuk janë procese penale vetvete, nuk është se prodhojnë fakte publike që të akuzojnë drejtësinë shqiptare sepse nuk po i merr këto fakte. Shpallja non grata është vendim politik dhe nuk është se nga ky vendim kanë buruar fakte apo indicie që drejtësia shqiptare po injoron. Drejtësia shqiptare e kërkon këtë gjë. Drejtësia shqiptare mund të fillojë një hetim ndaj zotit Berisha, zotit Meta, vetëm nëse ka prova të veta si një proces i brendshëm, po këto prova nuk vijnë nga jashtë shtetit. Kështu që edhe këtu zoti Rama është duke abuzuar me arsyetimin dhe me të vërtetën se si zhvillohen proceset penale. Ka një reagim të fundit nga ana e zëdhënësit të zotit Meta Teddy Blushi. Të gjithë shqiptarët mezi po presin të dinë çfarë mban peng dvoranin e qeverisë tek dvorani i drejtësisë. Të gjithë shqiptarët e dinë se dvorani pengoi me çdo mjet qëllimisht dhe për llogari vetëm të Ramës ngritjen e gjykatës kushtetuese duke falsifikuar, manipuluar dhe shkelur kushtetutën dhe ligjet e drejtësisë vetëm e vetëm për të siguruar pandëshkueshmërinë e Ramës. Në fakt është një reagim i gjatë. Është një deklaratë publike që unë mendoj që zoti dhe konfliktin që ka qenë pak kohë më parë dvorani Meta. Është një deklaratë publike që nuk domethënë mund ta diskutoj, po është politike, por ama një gjë mund ta theksoj. Sigurisht ja kjo është aftësia e zotit, kjo është aftësia e zotit Rama. Aftësia e zotit Rama është që të dominoj debatin publik. Ja ku e ke presidencën që e ka kapur grepin zotit Rama, po merret me dvoranin. Në vend merret me atë që zoti Rama po fshe. Kë po mundohet të mbrojë zoti Rama nga hetimi i SPAK-ut. Kjo do të jetë tema kryesore, kjo do të jetë mënyra se si duhet trajtuar ky sulm i zotit Rama ndaj SPAK-ut dhe jo të han karemin e zotit Rama për të marrë me dvoranin, me sjarimin e plotshëm, me sjarimin politike, me non grata. Pse kërkon zoti Meta hetimin e tij? Un jam i bindur që në këto momente duhet që SPAK-ut të përkrahet, të mbështetet ose të bëhet presion që atë njerëj apo ata njerëz që është duke hetuar që zoti Rama nuk do që të jetojnë, të jetojnë, të çojnë deri në fund. Po. Mirë, ndërkaq ndalem edhe tek një tjetër pikë e ligjëratës së gjatë të kryeministrit Rama sot në Asamblenë Kombëtare, kritika edhe për kryetarët e bashkive, mungesë në drejtim të plerave, mungesë së përgjigjes për bashkëqeverisje dhe mos krimi i këshillave rinor vendori. Ftem të ndiqni një sinkron të shkurtër të zotit Rama dhe rikthehemi për ta komentuar. Me sa duket disa kryetarë bashkisë të cilët hynë në një palë zgjedhje para garë dhe u zgjodhën kryetarë bashkish në një ndeshje pa kundështar, kanë vazhduar për inerci të qëndrojnë në kryet bashkive a thua se kundështarët e komunitetit nuk ekzistojnë. A thua se papasërtia nuk ekziston. Atëherë, Neritan, kritika të sinqerta apo një show i kryeministrit Rama për të tjet? Kur bashkiak të cilët veti ka zgjedhur? Më së pari duhet të them dy fakte. Është fakt kandidat se më pas u votuan. Është fakt që ajo që ka prekur zoti Rama që të zgjedhurit vendor për kryetarët e bashkive kudo në Shqipëri janë të gjithë Partisë Socialiste dhe mbi të gjitha janë me këshilla bashkiak
100% të kontroluar po prej tyre. Në një farë mënyrë kanë pushtet absolut në këto qarqe, sepse zgjedhja tyre dhe rezultati i zgjedhjeve lokale të bojkotuara nga opozita. Që do të thotë, kanë pushtet të plotfuqishëm dhe natyrisht ky lloj pushteti i pa kontroluar, i pa kritikuar në qeverisjen lokale, patjetër që çon edhe në indiferencë, në abuzime, apo në rastin më të mirë mund themi indiferenca e qeverisë në rastin më të keq në keq qeverisje. Kështu që ajo që thotë Zoti Rama është e vërtetë, pra ka rritur një problem të vërtetë që këta janë në kushtet kur mund të ndihen rahat dhe mund të neglizhojnë detyrat e tyre të përditshme për të afruar shërbime për qytetarët. Kjo është e parë, e dyta është që duhet të zgjuar si propagandë, edhe si far presioni ndaj të zgjedhjeve lokal, po ta shikojmë që Partia Socialiste është duke rizgjedhur krejtësisht drejtuesit lokal në gjithë Shqipërinë, mund ta shikoj edhe si fillimet e përgatitjes për zgjedhjet vendore që do zhvillohen në maj të vitit 2023. Po. Dhe Partia Socialiste po fillon organizimin e saj politik partiak për të arritur pasaj tek procesi zgjedhjes së kandidatëve për këtë garë dhe pasaj tek gara për zgjedhjet vendore, kështu që mund ta konsideroj si një qendrim politik për të vetët, për t'i gjallëruar, po edhe për t'i vënë në presion në mënyrë që të fillojë një proces të rezjedhjeve vendore. Për muaj që kanë deri në përfundimin e mandatit të tyre. Ve një koment i fundit në ritam për çështën e presidentit, kush do të jetë presidenti i ri, edhe këtë herë nuk është thënë emër kandidatësh nga ana e Partisë Socialiste, por Zoti Rama ka thënë që kërkohet, nuk kemi në konsensus me opozitën, por kërkojmë një emër, ndërsa ka përjashtuar kategorikisht non gratën dhe shpurën e tij për çfarë do lloj propozimi apo diskutimi. Ndjekim se çfarë ka thënë Rama dhe rikthehemi pas pak. Ne nuk na duhet konsensus, në fakt. Ne na duhet një president i cili të nderoj Shqipërinë, i cili të normalizoj institucionin, i cili të mos na turproj kur del televizor. Por kur them opozitës, të jem shumë i qartë, e përjashtoj kategorikisht si të klasifikushëm brenda akordizës opozitës, non gratën e madhe dhe shpurën e tij. Në fakt nuk është e re në ritan që Zoti Rama përjashton Sali Berishën Komisionin e Rithemelimit për diskutime, por thotë që nuk po kërkojmë konsensus por një emër, madje fton opozitën të propozojë emra. Sa reale është kjo? Zoti Rama ka vendosur kush do jetë presidenti i Shqipërisë, dhe ka vendosur ai, vetëm ai, dhe do t'i amponoj këtë gjë çdo kujt. Partisë vetë në radhë parë, pasi partia vetë ka të thjeshtë për ta zgjedhur presidentin në kuvend. Pra çështja e zgjedhjes është e zgjidhur. Zoti Rama ka zgjidhur, vetëm nuk na ka njoftuar, do na njoftojë së shpejti se kë do ai që të bëhet president. Kjo është padiskutueshme. Gjithçka tjetër që bën Zoti Rama në këtë proces është propagandë. E përdor këtë gjë për të sulmuar kundërshtarët politikë, e përdor këtë gjë për të joshur, për të krijuar ide, për të dobësuar opozitën. Pra është një proces të cilin po e përdor me mjeshtëri. Dhe në fatkeqësisht në këtë qëllim të tij për propagandë dhe për të dëmtuar opozitën ka rënë viktimë dhe opozita. Me dashje apo padashje, ke opozitën e cila mendon vërtet që mund t'i çojë kritere, vërtet mund t'i çojë mendime, vërtet mund t'arrijë konsensus, kjo është naivitet. Në rastin më të mirë, është shitje e opozitës në rastin më të keq. Unë vura re që edhe pjesa zyrtare tashmë PD-ja e Zotit Berisha ka rënë në të njëjtën gratë. Tani bën rezolut, mban qëndrime se çfarë do të bëjnë ata për presidentin. Ata do ta injorojnë komplet. Duhet që këtë proces ta injorojnë krejtësisht, në mënyrë që ky proces të perceptohet ashtu siç është në të vërtetë. Ky është një proces i njëanshëm. Zoti Rama do të zgjidhë presidentin. Opozita duhet të rrihet nga çdo lloj pjesëmarrje në këtë proces, në mënyrë që ky proces edhe në publik të perceptohet siç është, si një zgjedhje krejtësisht personale dhe arbitrare Zotit Rama. Çdo lloj përfshirje opozitës, qoftë edhe me deklarata, qoftë edhe sikur bën sikur, vetëm legjitimon, i jep kësaj këtij vendimi personal, e bën të duket sikur është një vendim jo personal, por një vendim i konsultuar apo më i gjerë se kaq. Kështu që i sugjeroj opozitës së drejtë krejtësisht nga çdo përpjekje e presidentit të Republikës. E ka vendosur Zoti Rama. Çdo gjë që ata bojnë thjesht i shërben Zotit Rama për të krijuar idenë e një procesi legjitim, ndërkohë që është një proces krejtësisht arbitrar. Duke marr pjesë në këtë lloj procesi, opozita po mbulon dhe një problem shumë të madh. Problemi i mënyrës së zgjedhjes së presidentit, i cili u ndryshua në vitin 2008 në Kushtetutën e Shqipërisë. Shumica e zgjedh presidentin pa pasur nevojë për konsensus, ndërkohë që vetë fryma e kushtetutës është që presidenti duhet balancojë dhe duhet të jetë figurë konsensuale. Figurë konsensuale arrihet vetëm kur ti ke nevojë për votat e palës tjetër, kur s'ke nevojë për palën tjetër ti nuk ke nevojë ti marrësh mendim. Prandaj opozita duke përfshirë këtë proces po bën edhe një shërbim të keq publik. Po fsheh
të metat e mënyrës se si ne e zgjedhni presidentin. Kushtetuta shqiptare e ka vendosur në mënyrë të gabuar që vendimi për presidentin është vendim arbitrar i kryetarit të partisë në pushtet. Dhe opozita duhet që ta largoj çdo lloj përfshirje nga ky proces që do duket që është tamam proces arbitrar i një personi vetëm. Faleminderit për analizën në studio.